Nuk e di nëse e keni dëgjuar, zoti Paqënor, se unë e di që ju e njëni zotin Blerim Syla personalisht, e di që e keni pasur shumë herë në emisionin tuaj Po. të njohur, Puls në Koavizion, për të folur për sindikatat, dhe javën e kaluar në këtë televizion, në emisionin politikot të Kushtim Sadikut, ka thënë që në një takim, kryeministri Kurti kishtë quajtur fashist, Kadri Veselin, Ramon Sharadinajn, Fatmir Limaj, liderët e panit. A i besoni rëfimit të zotë Syla? Une nuk besoj që zëti Kurti e përdor këtë fjallor. Unë i kam 3 vite që jam zëtë javë me të në takim. Logarite bashkëpunëtorët e më të besueshëm, deputet, antar i Këshillit Përgjithshëm Televizës. Nuk e kam dëgju asnjëherë që zëti Kurti e quan dikë fashist. Shqiptar deri më sot. Unë, personalisht. Unë jam i bindën që nuk besoj zëti Kurti që e ka bërë këtë. Pra nuk po i besoni zëti Syla, atë linjë e njëni mirë, janë njëni karakteri, janë njëni prej ardhjën, dëgjëm s'ko lidhe, janë njëni dignitetin që e ka. Dëgjëm, unë e nuk o lidhe që shë një. Unë e po të kazoj Albin Kurtin, deri me sëtë nuk e kam dëgju. Po ju se keni dëgju, e ka dëgjuaj, e ka dëgju zëti Syla. E kush ka qenë atakim? Edhe plët njerës tjerë, ka thonë zëti Syla, duke përshyri meri meri në zbashku. Se nuk kanë deklaru deri me sëtë. Po bash tash. Po të bash tash, sepse tha që zoti Kurti përna kërcënën. Zoti Kurti tha du të mundru sindikatat. Qysh mundet me thonë kryeministri du të mundru sindikatat? Qysh mundet kryeministri me vendosë kush e udhëheq sindikatin arsimit ose të shëndetësisë? Dëgjëm, une tash nuk du me folë për qështën e sindikatat, sepse nuk jam i thirur dhe nuk jam në atë komision.